Kjo është rruga nacionale e Kamës Tiran. Është e premte dhe ora shënon 20. Pa ndreqim dhe rrezik për aksidente, pavarësisht në një mbrëmje qindra makina e cinë të. Këto kilometra të rrugës alën në Hares, qeveria ende nuk ka vendor. Shtyllat për ndreqim janë të vendosura, pra infrastruktura është gjysmë e gatshme. Bizneset afër dhe reklamat e tyre janë të paktat që bëjnë dritë në këtë errësirë të rrezikshme. Këto janë pamjet në hyrjet të qytetit të Tiranës, sërisht pa ndriçim, edhe pse është metropoli i vendit. Por te investimi thjesht tek një ndriçim të një rruge nacionale, ndryhyrja në të do të thoshte më pak incidente, më pak aksidente e aq më tepër, më pak humbje jete.